Do përfundoj ta bëj vetë, më duket, që i kam thënë ca hinte. Tiri, plani ku ka po, dozma ku ka Jo, rrugës. sinjalet ma krejt i pas ka dhonë, ti veç. Qiko, ka një kështu, dhe më thënë, Krisa i ka shumë qef dasma, do të bëj Apo? dasëm se s'bën. Okej. Unë jam me kundër nga ana tjetër, por që sigurisht të bëhet si thot Krisa se. Dëgjo, ne të gjithë gocat e kemi atë dëshirën, ta shohim vetëm fustan bardh, me atë dasmën e bukur që të kërcejmë gjithë mbledhin gjithë njerëzit, kështu që ja, unë jam rritur mes dasmave, mes A i don familjarëve. dasmat me tradita, me krejt ato tradita shqiptare? Po tani me këto tradita që e merr dhëndri Me nuse nga makine. shtëpia, nuk dyshoj se gjahu me tirin Se, tashmë të deri zëtë me, diku. bukur edhe. Jo, është ideja që lezeti Ose all in ose heq ti. Lezeti Po ta bësh, bëj atyre tamam. më përpara, lezeti ka qenë që nuk nise, nuk ishte nisur akoma as ndonjë bashkëjetesë apo që vajzat shkonte të jetonte tek shtëpia e burrit, kështu që prandaj vinte dhe merrte direkt. Tani ka ndryshuar pak kohët. Po. Ne kemi hyrje dalje tona, është pak më sigur ka dalë pak nga tradicionalja ajo. Sa e një.